Cili është ma kërkus më punë? Po më ndonë... Në shpi, sa në cfa punë? Punë, gjirime, normal, si që ajo është. Aj, unë mendoj merita është ma kërkuse, a unë jam pak ma i saktë. E përtit. Ashtë je shumë i saktë, si apo nëzë. Ashtë shumë i saktë. Për shumë dhe i thashë Robertit, u dhe gjumë, thashë 8:30, 2 minuta të vi për para gjithë. Që ashtu jam... Më shme pyte dhe tjertë. Kjo është shumë veti e mirë. Unë e jam rritë me matë vjetër, në më thonë 13 i kumë posë, e punesham me kanktare, me muzikonta, 30 e të naltë. Njëherë jam vënu, edhe më ka bërtit qatë shumë, kanktari që e kryesori, dhe më thonë para kredve, që mu kur nuk jam vënu. Unë admiroj Lilin, dhe më thonë për saktësinë, seriosisht është shumë, shumë i sakt, edhe e ka psikleti. Madi ma shpejta nështë. Ashtë të vendri. Ashtë të vërtet. Si vështë farë ekipe me prita, është për shumë, më gajta, është turp. është turp, qashtë është. Me nejtë me pini kafe, atjo, se zakonisht, dhe gjonë, na jemi shqiptarët, pak i kemi a thodin, a, Robert së në karoshu me nejtë. Jo. Unë jam shumë e du modestinë. Kljohut në vlojt, një ditë do të desin dhe të ilanë, gjitha keq, ka keq, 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 qësë jemi eq, për fa faktori natyrë që jemi. Jemi për me lani vepër të mirë mrapa, edhe qëfar faktori jeti me u bojë i rëndësishmë para 30 vetave, ata të presin, të tash, kishe... Qashtu, amenon që kanë në shu senet si të skrishim? Kanë që rajnë vlojt, që rënë pin kafe atje, hajtë se herë, kjo hajtë u bojë. E lunë të modhen që të... Ndo shta dhe kjo raport i bënë edhe tjertë me dhonë maksimumin ma ndejmë punë. Jo se japin, se shqiptarë 5 përës se japin, nështë. Jo. Nështë me pas tutë shqiptari. Une kam nejtë njerë me 2 shokë, një miku temë, njëri ka qenë drejtori 13 bankave në Zvicër, logaritë që fa kapaciteti njëri tësë. Qitëri ka pas një fabrikë, a Brazilia, Meksikë, nuk e di, me 3.000 punëtorë, cigare trashtat që bënë. Logaritë që fa njerë që problemu të akume ta. A i thotë, thëjke në Zvicër neve në manë ligji, njëtë si ju jemi. Vesh ligji në manë, helvetik, apse në shtetë helvetik, vesh ligji i manë njërzimin. Tuta, se sa për respekt, e sa për që më dhimbet Roberti, mu mësja prishë i punën 5 pare nësë. 5 pare që ashtë është, vesh tuta. Bile... Të kemi kalzuna me shtetë, me qeveritë ndryshme, sa respektohet artistin Kosovë, sa respektohet sportistin Kosovë, sa respektohet një shkencëtar në Kosovë, këtu e kemi Tash, na imi të barabart, unë e Roberti, Merita, Enver Petrovci, Faruk Begolli, kërë konë gjallë, Kerejt, Sabri Fizullahu e gjithë, jemi barabart me një shofert një deputetit. S'kemi ma shumë. Si pas logikës 15 vjeqare që unë e kumë për cilë. Edhe nuk më takon me hi matutje, mu, se si jam i profesionit, po mendoj që pa u vedisu ne me ditë, më thotë Roberti në shtatë tako me vla. E bojmë këtë film, e bojmë atë film. E bojmë këtë emision, e bojmë. Se bojmë, se bojmë.